Në kohën e sezonës më korrekt do thotë. Okej. Dhe më ka thonë se ka dëshirë kështu një grua franceze me të pa, me të taku live se alo më kanë të tua në studio, kështu që është dëshira se me të pa live. Okej, derisa Dhe i kam thonë se të vish në mbas sezone, tani ka parë. Okej, Naxhije, edhe mikrofoni larg edhe po kthehesh ka unë pak problem me të ndëgju, sidoqë që t'jetë Vjona, tregot lutem, jeton në Francë apo jeton në Kosovë? Jo, unë jetoj në Francë edhe jam të bën një temë doktoraturës në fakt në antropologji për emancipimin e grave mas luftës, sidomos për gratë, domethënë që e kanë që mas luftës domethënë janë marrë me puntë që cilësohen si të burrave. Edhe Françoise më ka kontaktu vitin e kaluar në dhjetor në lidhje me Naxhijen, se ishte shumë e interesuar, domethënë fakti që Naxhija është grua dhe që i bën çiftelisë. Okej, Françoise, si muzikologe. Okej, po flas në gjuhën shqipe që mos me përzi shqip, anglisht, frëngjisht, kështu që do të ndihmoj Vjona. Çka të ka pëlqyer, çka ke pa të veçantë të Naxhija? Qu'est-ce que tu as vu d'unique chez Naxhije? Sa voix, her voice. Her voice is unique in the world, I think. Yes, because what I understood is that to get inside the Oda culture of the male people, she had to change her voice and give it a male character. You understand me? Yeah, of course. Something like a man. Okej, me që është në gjuhën angleze, po e pyes se çka ka pa të veçantë Naxhija, po tregon që zëri i saj, vokali i saj është unik, pasi që për me depërtu te odat e burrave, te këto najet e burrave që organizohen me çifteli, sharkime, instrumente, me muzikë folklorike, kjo është është detyruar ta transformoj zërin e saj në një zë burri. Okej, jeni muzikologe. Edhe që sa vite mireni me muzikën, po shoh një instrument, po duket që jeni dashamire fillimisht e muzikës turke, apo në përgjithësi të muzikës ballkanike? You know, in France, I live in Paris, we have the chance to be in contact with so many cultures. We have concerts from all over the world. But something happened in my heart that brought me to the Balkans and to Turkey also, to this kind of music. Perhaps because it is from the roots, perhaps because it comes from the earth in these places. When I say Turkish music, I'm not speaking of the people that you can hear on television. I'm speaking of the village people, the tradition. Traditional music. The tradition. What is tradition? Tradition is something that you get from your ancestors and that you bring to the present day, that you continue to the present day. Of course, you enrich it, but you are in contact with nature. You still are in contact with nature. If you ever been in Greece, do you find anything in common between Greece and Turkish music? Yes, of course. Everywhere there are common roots. But you have to be very precise in your choices. Go to what is beautiful. Naxhije, keni lujtë ndonjëherë muzikë së bashku të dyat, në njëjtën kohë, ndonjë performancë? Kemi provu, po muzika asaj me temën nuk po them në kuptimin e të lidhjes. Unë kam çifteli kjo ka sas. Tjetër talent ka ajo, tjetër talent ka mona, tjetër muzikë banaja, tjetër muzikë bajone. Will you try to learn to play in çifteli? A do të provoni të luani në çifteli? I bought a çifteli. I will try to play it. Yes, I would like. E ka bler një çifteli dhe tregon që do të provoj të luaj. Maybe next time when we will have the pleasure to have you here, we will listen duo together, you and Naxhije. Ndoshta herën tjetër do të kemi mundësi të dëgjojmë së bashku. Naxhije, të japim përparësi mysafirës ta dëgjojmë të luajnë saz pak. Will you play a little bit saz for us? So it is a song from the Sivas region. Great. When have you learned this song? I learned this song a long time ago. But I started playing the saz only 4 years ago. I sing for 40 years. 40 years? Yes. Okay. So
kamilli hali gözle gel. İkimizin başı bir akkavalı, hakikat gözleyen yolu gözleyen, zulmedip de imanını kayırma. Zulmedip de imanını kayırma. Nefsine uyup da özün ayırma. Şaşkın olup gezme kırda bayırda, uçarsın kayadan yolu gözle gel. Mülkünen verdiler sana bu hanı, mülkünen verdiler sana bu hanı. Hatıra deyip de incitme canı. İnkar eden doğunca sen seni, sakın diri bilme ölü gözle gel. Sakın diri bilme ölü gözle gel. Very beautiful voice. How it's possible? Because French people, when you hear them speaking in English or other foreign language, you can know by their accent that they are French. Le hamburger or something like this. Are you sure you're from France? You're not from Izmir or Istanbul? I will give an example which shouldn't look modest, but it's a good example. Okay. You know Céline Dion? Yeah, of course. When she speaks, she have Quebec accent. Yeah. But when she sings, she have an English accent. Yeah, for sure. So it's a problem with your ear. If you have a good ear and if you work a lot, you can get inside the languages. Musicians, they have an ear. And they are able, as we say, Chinese people would play Mozart with their violins, but they're Chinese. Yeah, sure. They learned it. Okay, Vjona po ta kaloj fjalën mos tingëlloj selfish për kthen atë lutem. Okay. Nëse ke dëgju, ata përkthej unë. Okej. Se e pyeta çysh ka mundësi që kaq bukur me këndu turqisht përderisa ata kur i dëgjon francez duke fol gjuhë huaja e vrejnë prej aksentit që është francez. Dhe e mor shembullin e Céline Dion, domethënë që kur fol, domethënë e ka një seks prej Quebecit, ama kur këndon e ka një seks anglez. Edhe tha, po kur je muzicien, domethënë, e mëson, domethënë, kur ki nevojë me me një kulturë, edhe sidomos kur e ki muzikën, e ki edhe ma let, kisha thonë, me mësu qysh një tjetër kulturë, këndon edhe fol. Okay, great. But I am very grateful to Viona, who is making a beautiful research
on women after the war in Kosovo, and who will surely be very important in France for our research about Europe. Okay. And the European people, which are... We have a rich panorama in Europe, okay. A rich panorama. Yeah. So she helped me a lot to come here and to be in contact with Naxhije and enter in your culture also. And same time she's helping women in our country. Yes, exactly. Po më falenderoj në fakt për ulumtimet që jam tu I bë, dhe që mundën me ndihmu për shembull shkencën sociale në Francë, po edhe në Evropë në përgjithësi. Tha dhe faleminderit shumë, po menoj që ja kum mundsu takimin me Naxhije. Mrekulli. E kur jemi te Naxhija, aty kisha lutë aviona me ofru pak mikrofonin. Naxhijen kur e kam dëgjuar për herë të parë para një 3 ose 4 vjet, kam pas mysafirë në studio bashkë me grupin e saj, ka qenë diçka e jashtëzakonshme, dhe është e jashtëzakonshme, është e rrallë, ka një vokal super të fuqishëm, edhe I ka do momente kur vezët si shumë me qifteli, ma rrej qifteli në fort. Okej, Naxhije, nëse veç ka mundësi me dëgju diçka prej teje tash. Ka mundësi? Unë për këtë ftesë du të falenderoj ty edhe gjithë këtë staf. Po ashtu kisha me falenderu këtu publikisht mikën time Françoise Demir, e cila është të gëzohem që kam kësi njerëz, edhe pse s'ma njohin gjuhën, ma njohin muzikën, dhe thot përmes muzike. Shka e më I knaqem me mu. Muzika s'ka gjuhë, music doesn't have language. We have ears, right? Po e thamë në të kuptimin s'ma njohin gjuhën, se kjo unë e me tosën, po mirë mi vesh me full. Yeah, but I mean, you don't have to be a French example. I don't understand French language, but I love Edith Piaf's voice. So it means, am I right? I'm not? Yeah, okay. Dhe falemderit edhe vionës. Respekt për të dyjat, falemderit, gëzohem që ju nja. Yeah, the right moment.
Okej, është hera e dytë, një herë ka qenë Edi Furra, edhe sot Naxhija, faleminderit shumë, ku detyrona me ul mikrofonin nën gjysmë, se thash po dënë me na kall krejt. Naxhija, faleminderit shumë. Does Viona translated to you any of our lyrics of these folkloric songs? We have started to work on the words. Of course, I'm interested in the words. I found some words on the internet also. So I'm starting to. I have to learn Ship to understand what she's telling. I understand a little of it. Yeah, even if I'm interested in the words also, of course. Po e pyes se aja ka përkthy Viona ndonjë prej teksteve të këngëve tona folklorike etj etj. Even if she translates to you the words or the whole lyrics, even then it's kind of difficult to understand, because you have to know the meaning, the past, and all the wars we had, or all the problems we had here. Po them që edhe nëse ja përkthejmë komplet tekstin e këtyre këngëve, është problem me I kuptu, për shkak se duhet me ditë edhe të kalumen që ka përjetu luftrat e gjitha këto populli ynë. So how do you like them? These words carry history. Yeah, it's history. This is why folkloric music is important. I think it's like an hip-hop music, American hip-hop music in 90s. Yeah, it's true. When the black people had the problems, they had no rights, and it was the only way to show the problems they have through the lyrics. Yes, I agree completely with you. I agree. Po them që është problemi I njëjtë sikur në vitet e 80-ta, 90-ta kur afroamerikanët kanë pas problem dhe kanë qenë të shtypur dhe mënyra vetme me reflektu gjitha ato probleme që kanë qenë përmes teksteve dhe ne ndërshekuj s'kemi pas mundësi tjetër. Which is your favorite musician worldwide? Or three of them? Musicians, a lot. But I would say I would go to the small villages and find very beautiful voices, you know. Will you perform? I don't have a... Okay, will you perform right now a song or instrumental that you learned in any village in Turkey? This was village music. Yeah. Yes, it was. Another one. It was another one. Because we have a lot of SMS messages from worldwide, from our listeners. Yeah, for sure. Just a moment, please. I will read it one for you. From Denmark, there is our listener. How is possible a French citizen speaking Turkish language like she was born in Turkey? Don't think about the... Yeah, you told us. Don't think about the passports. I was born this, I was born that. I am 64 years old, and so I choose a road. Yeah. I choose a road, and I entered in that road, and I just walk. No, I'm not thinking about that. I'm just reading you the message. People are just amazed, but I am amazed too. But I'm so happy to have found those musics. Okay. Naxhijen e përshëndesin shumë dhe thotë është hera 2 që dëgjojmë bashkë me ty, u gëzof që na morë dhe na ndreshë mëngjesin. Naxhije, ki përshëndetje gjithashtu. Edhe do të vazhdojmë tu që it's a pity, Françoise, that we didn't meet before. Well, let's say we are happy we met at last. Yeah, po më vjen keq që nuk jemi taku më herët. I hope Viona or Naxhije will notify us when you will come another time. I think you can understand a little bit Albanian language. Mësoj shqip. Yeah. Tani. Great. From Naxhije? From Naxhije and from Viona, right? From Naxhije and from the books and from Great. Viona, kam një pyetje edhe për ty, si vajzë e re. A është që ke dëgjuar më herët muzikë folklorike, muzikë që e bën Naxhija, apo të ka ra pas takimit këtyne dhe tash ka nis me të pëlqy? Veç afroj mikrofonin, lutem. Will you pass the mic, please? Po mendoj, jam rrit me një familje shqiptare dhe pse ku më lindë dhe jam rrit jashtë. Do me thonë folklori u kanë edhe pjesë, po mendoj
edukimit që kum pas, po nuk kam, po mendoj fakt më ka ardhur alo më mirë kur e kum taku Naxhijen, që është gru edhe që bën domethënë muzikë folklorike, ajo domethënë më ka pëlqyer alo më shumë. Okay. I have a guy, his name is Agim Krasniqi, he's a musician, është Agim Krasniqi, që është tasirt, lund send për artistë ndryshëm, he lives in Belgium, jeton në Belgjikë dhe po thot, të lumë të ro pasqyrë të bukur, po je programit thjesht, po shumë vlerë, respekt për punën që po bën, veç ideja që i ke prunë në studio Naxhijen dhe francezën, Françoise është mrekulli për programin dhe për gjithë ne. He thanks us, he's a musician that lives in Belgium, he thanks us that we've got you here in our morning program together with Naxhije, and he would like to listen a little bit more from you, okay, if it's possible. The tune is not very good, but anyway. No, it's amazing. Viola will pass the mic to you. This is a protest song from the 16th century. 16th century Anatolia. Okay, Anatolia. And it's called? No name. Oh, no name. Popular. Okay. Traditional something. You know, before we had no name, people would sing. Okay. You're amazing. Dostum bir tek gülü öldürür beni, beni, ah beni, can beni. Tknov zemra, we say in Albanian. May your heart sing. Erdhi. Yeah, I know, you know. Okay, when you go back to France, when you go back to Paris, and your friends, your colleagues will ask you,
How it's been Kosovo? What's the best and the worst things that you've seen, you've heard, or you felt there? What will you say? Po e pyes kur kthehet në Francë, në Paris dhe kolegët, shoqet, shokët e pyesin si ishte Kosova, cili ishin ato anë negative dhe pozitive që i ke pa dëgju apo përjetu, çfarë do të thonë? What will you say to them? Speak of the negative. Well, traffic, benzene, yeah. Okay. big buildings. Big building. But that's not important. Yeah, but one thing I'm sure. I found warm heart. You people. Yeah. You are very warm. You are very welcome. You have a great culture. I see that there is music everywhere. Mm-hmm. But you have to be aware of the value of your folkloric music. Okay. And put it in the center. Okay, what about Naxhije? Have you thought anything yes. for her? Of course, I hope this COVID will end. To bring her to France. Okay, jem duke pyetur për Naxhijen, për mikeshën tonë, a ka në ide, a ka mendu diçka në ditët kur përfundon pandemia, thotë që ka vendos, e ka mendu me marrë në Francë edhe me bë diçka së bashku. Okay, great. Viol klutëm, kërkoj falje. Se ta kom përzi shumë, sa po përkthem ti, sa po përkthej unë, sido që tjetë të përgëzoj shumë për iniciativen, për dalim, sepse ne kemi vërtet gratë fuqishme në Kosovë, nuk po flas vetëm profesioniste, por edhe ato që mirën me të drejtat grave. Mirë po dorën zamër, nuk kemi edhe të atilla që i keshpërdorin duke marrë fonde nga organizata dhe mbështetja për kraja vetëm ndaj gruas është në status Facebook, në maicme, në mbishkrim, nuk është që punojnë diçka në drejtimin për me ua përmirësu jetën ose për me i avancu, për me i dërgu në përbot, diçka që ti ke bë me Naxhijen dhe në bashkëpunim me Françoise është mrekullueshme. Uroj që pas Naxhijes të vinë edhe Naxhije të tjera që me i tregu botës që kemi vajza dhe gra shumë të fuqishme dhe jo pse duhet mi audhoni një pozit veç pse është grua, vajza apo grua, por sepse e meritojnë. Një vokalcit në Naxhijes unë se kom dëgju një jetë, për shembull. Po, edhe Françoise, do me thonë që është të jetu në Paris edhe si franceze po menoj, e vlerëson ti për zonin e Naxhijes, nuk ka fjallë për talentin edhe zonin që ka Naxhija. Françoise, even this short interview, presentation, whatever you name it, was without planification in this studio, in my show. I'm having pleasure to have you here. It was a pleasure for me. Gezorhem. And I will tell you a last thing. Yeah. I go back with a beautiful energy that Naxhije gave me. Okay. And confidence in my art also. Great. Po thotë jam të kthy mbrapa me një super energji dhe një siguri që ka marrë prej Naxhijes. Is there any last thing to say, please? I wish you a very nice future. Thank you. To all of you. I wish you health, to your country, and I hope to see you culture, again. To everybody. Okay, na dëshiron një gjatë fat suksese për ne, për njerëzit, për kulturën dhe për shtetin. Viola, hapi juaj I radhës, me çka keni me u marr pasi që u kry Naxhija, shkoi në Francë, Paris, e filluan bashkëpunimin, çka tutje? Po mendoj që ky takim është vetëm një pjesë, do me thonë, temës teme, temës sime, e që do të vazhdoj, do me thonë, me intervista tjera, për gratë, do me thonë, që janë, që e marrin guximin dhe që vazhdojnë të luftojnë për drejtat e tyre në Kosovë. Okay, do me thonë, gjitha këto I bën prej Francës, prej Parisi. I bëj, po, prej Francës, po... Ja, po mendoj si një vajzë që je lindur, apo... Po, e lindur atje, po. Okay,
Kjo është diçka e madhe. Po, prej Francës, do me thonë, jam tu e punu këtë tim. Përveç që tu e punu temën, atë bon mu ndje ma e plotësuar shpirtërisht që po bon diçka për vendin tonë, për njerëz tu? Normal që po. Okej. Normal që po, totalisht. Po menoj që jam si karakter edhe shumë kam qef me kuptu, jam kureshtare, edhe po menoj vetë si femën, po m'intereson edhe qysh po shkon, kisha thonë në Kosovë, se është, po me thonë, identiteti jem edhe. Great. Kështu që po du me ditë. And for the end, she will be at the end. I would like Naxhije to say what she took from us. No, I want to tell you a short story. Du m'ja tregu një histori shumë shkurt. Okay. During the war in Kosovo, we had a song that now we can hear from a lot of musicians. It was a traditional song. It was written from warriors that we have. It's called Kreshat e Kosovës. And after the war, during the day, anytime at the night when the warriors need more moral, it was sung by a well-known our hero. Its name is Muzikologia, and now is a song that we like the most. And the rock musician bands, they used to perform that song like a cover. I would like to hear this from Naxhije. I know she sings it very beautiful. Po I flas për këngën që në kohë të luftës ka qenë kënduar nga Muzikologia, që ju ka dhënë motiv dhe moral luftëtarëve pas një dite të ngarkuar kur kanë humbur njerëz më dashur bashkëluftëtarët, edhe ka qenë muja që ju ka këndu, edhe e di që Naxhije interpreton për mrekulli. Para se me përfundu Naxhije, e di që nuk na ra shumë e bisedu mirë, po besoj që do takohemi herave të tjera. E tha dhe zonja Françoise që ka dëshirë me të pasë në Francë edhe me bashkëpunu, me realizu diçka zbashku. Qysh bën me unë ndjekjo? Mendimin e kam çdo herë ndal jashtë Kosovë, po mënoj për punën, për profesionin që e kam. Okej. Merë, po këtu së di drejtat e mia alo se në leju si ko tjerë këngëtarëve. Pse? Kam provu shumë herë me marrë vizë, po nuk më kanë leju ambasada, ku ta dion problemet atyne. I refuzu? Ndoshta se dhone kam pas pak pengesa në kushtet e atyne, po së di. How it's possible, Françoise, kimi vazhdu, how it's possible the Europe talks so much, gives millions, billions about human rights, about women's rights, and when she wants to go and make music in Europe, they don't give her visa. Where is humanity? No, I just don't know. I don't want to know anyway. I mean, it's just injustice. It's just... I can go everywhere I want as a French person. Yeah, I know, but they come here, they say the women don't have the rights, their human rights in Kosovo. Then a woman, a professional one, comes to you to take a visa just to go and make a beautiful night with music. They don't give her visa. It's a pity, right? Yes, it's a pity. It's an injustice. It's an injustice. Yes, but this is how the world is. I mean, it has been divided into pieces, and some pieces are up and some pieces are down, and the circulation of people has always been a problem in history as but there are organizations from Europe that comes here in Kosovo and tells me as a man, listen, you man, you monster, you ugly, you have to give them rights. Okay, I'm not doing to them anything. She's in my studio, in my program, but when she comes at your embassy as a European, you don't give her visa. I would give the visa, of course, me okay. personally. Okay, it was a pleasure having you. Thanks a lot. Thanks a lot. Comment on dit je suis? C'est moi qui suis contente. Uniam. Uniam? Elumtur. Elumtur, yeah. I hope you will always be. Thanks a lot. Viola, faleminderit edhe për jush. Naxhije, përfundoj me Kreshat e Kosovës.